Kurça është avangarda e historisë moderne të Shqipërisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Kështu e nisi fjalën e tij ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi gjatë një takimi në lagjet 11 dhe 12 të qytetit të Korçës. Drejtuesi politik i Qarkut kërkoi mbështetje që Korça të ecë në rrugën e zhvillimit, në mënyrë që shumë shpejt të mos ketë asnjë ndryshim nga secili qytet pjesë e Bashkimit Evropian. Ne jemi të gjithë pjesë e një projekti kombëtar, sepse nuk ka asnjë qytet tjetër, futet edhe kryeqytetin në listë, që ka mundësinë të jetë avangarda e historisë re moderne të Shqipërisë, drejt antarësimit të Bashkimit Evropian. Është Korça qyteti që është më afër standardit të çdo qyteti tjetër evropian, për të mos thënë që shumë qytete të Bashkimit Evropian e ilën mbrapa. Ama me këtë mandat, jam i sigur që nuk do të na ngelet asgjë më pak se çdo qytet i Evropës. Sekreti i Korçës, i vërteti, i pari fare, është ajo që e prek në këto rrugica. Është qytetaria, është komuniteti, është forca e komunitetit, ajo që të bën, nëse je kryetar bashkie, apo përfaqësues politik, deputet, ministër, antar i këshillit bashkiak, të bën të mos të zerë gjuminatën për të bërë punët edhe për të mbajtur premtimet. Nga ana tjetër, kryetari i bashkisë Korçë, Sotiraq Filo, njerazi kandidat për kreun e kësaj bashkie në zgjedhjet vendore të 14 majit, kërkoi mbështetje me vot masive, si për kreun e bashkisë, ashtu edhe për të fituar edhe këshillin bashkiak, me qëllim që Korça të vijojë të jetë para. Programi ynë është ambicios. Ne kemi treguar në fakt në vitet e kaluara, në këto vite që ne kemi pasur fatin edhe mundësinë që të drejtojmë Bashkinë e Korçës, që nuk jemi njerëz të fjalëve, jemi njerëz të punëve, jemi njerëz të veprave, prandaj edhe këto punë, edhe këto projekte që unë paraqita, jam shumë i bindur që kemi mundësinë në arkun kohor të një mandati t'i kthejmë në realitete të prekshme për gjithë banorët. Prandaj do doja në fund fjalës time të kërkoja mbështetje. Mbështetje e cila nuk na ka munguar në fakt deri më sot, po ta kemi këtë mbështetje edhe në 14 maj. Të votoni numrin 2 në fletën e kandidatëve për kryetar bashkie, por edhe numrin 2 në fletën për kandidat në këshillat bashkiak. Është shumë e rëndësishme që të fitojmë jo vetëm bashkinë, po të fitojmë edhe këshillin bashkiak. Na mbështetni që të kemi mundësi të punojmë, që Korçën ta mbajmë të parën.